Dy prej grupacioneve më të mëdha në Parlamentin Evropian, Alianca Progresive Socialistëve dhe Demokratëve dhe Partia Popullore Evropiane, kanë përfunduar draftin e rezolutës për marrëdhëniet Kosovë-Serbi, në të cilën do të kërkojnë vendosjen e masave ndëshkuese ndaj Serbisë pas sulmit terrorist në banjës së Veçanit, në pjesën veriore të Kosovës. Nga ana tjetër, edhe Alianca 90 të Gjelbrit ka shprehur pajtueshmërinë e saj që Serbia duhet të ndëshkohet, por vetëm nëse hetimi tregon lidhjen e shtetit serb me sulmin terrorist. Ndërsa socialdemokratët kanë insistuar se Serbia është de facto përgjegjëse për ngjarjet vdekjeprurëse të 24 shtatorit dhe ato më pas, dhe sa ajo duhet të dënohet me njëherë. Në mesin e grupeve të ndryshme politike në Parlamentin Evropian, ekziston një konsensus se masat ndëshkuese të vendosur ndaj Kosovës në muajin qershor duhet të hiqen, ndaj pritet që gjatë harmonizimit të versionit përfundimtar të tekstit të rezolutës, kjo ide do të gjejë mbështetje të mjaftueshme në mesin e eurodeputetëve. Gjithashtu shumica e deputetëve socialdemokrat kanë insistuar në përfshirjen në rezolutë të një dënimi të qartë retorikës dhe veprimeve të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, duke konsideruar presidentin serb një faktor destabilizues, po kjo për momentin nuk ka mbështetjen e grupeve të tjera politike. Ekziston bashkëtu një konsensus midis grupeve politike që përveç dënimit për sulmin terrorist në Banjsk, të kërkojnë edhe bashkëpunimin e plotë të Kosovës dhe Serbisë në hetimin e ngjarjes, duke përfshirë ndjekjen penale dhe ekstradimin e personave përgjegjës. Rezoluta e Parlamentit Evropian apelon fuqishëm tek të dyja palët të bëjnë gjithçka që të ulin tensionet dhe të mos ndërmarrin hapa që do të çonin në përgjegjësim të situatës. Kërkojnë që Kosova dhe Serbia të përmbushin propozimet e BE-s për depërshkallëzimin e situatës dhe të kthehen në tryezën e dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja. Mbetet e paqartë se deri në çfarë masë eurodeputetët do të fajsojnë institucionet e BE-s për rrjedhën e tensionuar në marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë, pasi shumica e tyre në debatin e mbajtur 2 javë më parë kanë theksuar përgjegjësinë e BE-s në radhë të parë për mungesën në rezultateve në dialogun Prishtinë-Beograd. Ndër të tjera, disa eurodeputet kanë kërkuar llogari personale nga emisari special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, por ata kanë rënë dakord të mos insistonin që emri i tij të përfshihej në rezolutën e BE-s. Të ënën do të mbahet takimi përfaqësuesve të grupeve politike nga BE-ja ku do të paraqesin draft propozimet e tyre dhe do të bien dakord për paraqitjen e versionit përfundimtar të tekstit të rezolutës. Titulli i plotit të cilit është rezoluta për zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi, përfshirë situatën në komunat në veri të Kosovës. 16 tetori, tashmë një ditë e shënuar për Shqipërinë, kjo për shkak të mbajtjes së samitit të Berlinit për herë të parë në Tiranë, ku u mblodhën liderët e Bashkimit Evropian dhe ato të Ballkanit. Në konferencën e parë mes liderëve pas kalimit nga tapeti i kuq, kryeministri Edi Rama e nisi fjalimin me kritika ndaj BE-s për mos mbajtje të premtimeve lidhur me sfidat ekonomike, me të cilat po përballet rajoni sot. Mund të them që fqinjëtan të Bashkimit Evropian kanë marrë mbi 4500 euro për frymë, janë dëshmie shkallës së frikshme të ndarjes që e ka thelluar ndarjet tonë në të njëjtën shtëpi të Europës, ku krizat forta na kanë goditur. Në kuadër të planit të Ballkanit për ndihmor investimet janë breslënse. Nuk po kërkoj përfitime të barabarta financiare për vendet juantare, por procesi i barazuar në merita duhet vazhdoj. Por në këtë besar që gjëra zhvillohen shpejt, ne duhet të eksplorojmë rrugë të reja për të siguruar një ekzistencë harmonishme të Evropës dhe të merremi me këtë ndasi përpara se të dëmtojmë Europën së brendshmi. Gjatë fjalimit të tij, kancelari gjerman Olaf Scholz u shpreh se ka ardhur koha që krizat nëpërmjet vendeve, kudo në glob të vihet kapaku, ndërsa shtoi se ky samit provoi rëndësinë e pamuhueshme të rajonit në Union. Është sinjali fort dhe forcinë që ka rajoni në këtë proces. Integrimi brenda për brenda rajonit dhe ecuria e BE-s. Ndikimi i marrëveshjeve të firmosura vjet të qytetarët e Ballkanit Perëndimor është konkret. Çdo lloj ecurie që do të kemi për tregun e përbashkët rajonal është më konkret se kur. Nga ana tjetër, presidenti e Komisionit Evropian von der Leyen tha se BE-ja dhe Ballkani duhet të punojnë së bashku që rajoni të bëhet pjesë e Unionit. Ne kemi parë edhe një sulm të tmerrshëm terrorist të Hamasit që ka vrarë më shumë se 1400 gra, burra, fëmijë, bebe, vetëm për arsye se janë hebrej. Po jetojmë në një planet që po digjet. Të sfiduar nga ai na duan miqt më të mirë. Të punojmë që ju të bëheni pjesë e një BE që ka treguar se është e mundur që mund të arrijmë një paqe që zgjat. Presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel në fjalimin e tij tha se vendet e rajonit kanë pritur shumë, ajse e kanë krahasuar zgjerimin me një nuse të cilës nuk po i vjen dhëndri. Rrugtimi juaj ka nisur më shumë se 20 vjet më parë në Ballkanin Perëndimor, e megjithatë ka qenë një rrugë mjaft e ngadalt, shumë e ngadalt, zgjënjëse për ju në rajon e për ne në Bashkimin Evropian. Por tashmë të gjithë ndjejmë, të gjithë dimë që është koha për të arritur premisën tonë, për të realizuar këtë premtim. Ish-kryeministri Sali Berisha ka përshëndetur këtë të hënë samitin e Berlinit që ka nisur punimet në Tiranë, teksa tha se ky samit sot varros përfundimisht projektin e Ballkanit të hapur, të cilin e ka promovuar dhe kryeministri Rama. Këta burra të shqyur të Bashkimit Evropian varrosin pikrisht në ndërtesën mauzole
të diktatorit, projektin e Ballkanit të hapur të Edi Rams. Një deklarat për media, Berisha tha se samiti është gjithashtu garanci për popullin opozitar në Shqipëri, se asnjë lloj fasade re e Ramës nuk do mund t'i pengoj ata të shohin muret që Rama ka ngritur dhe që ndajnë Tiranën me Brukselin. Pjesëmarrësit e këtij samiti, sa jo mbetet, e vendosur, e përkushtuar me programin e saj të bëj gjithçka për të avancuar procesin e rëndësishëm. Shtrëngtimi i perimeve fruta, bukës apo produkteve të mishit dhe peshkut nuk ka të ndalur në vend. Prej janari deri në fund të shtatorit, zerzavatet janë shtrëngtuar me 16.8%, krahasuar me vitin e kaluar. Sipas të thënave të Instat, kulmi ishte në muajin qershor dhe shtator, por jo vetëm perimet që këtë vit kanë qenë më të pakta në tryezat e shqiptarëve, për shkak të çmimit të lartë, por edhe bulmeti nuk po një stopim të shtrëngtimit. Nga të dhënat e përpunuara rezulton se në 9 muaj produktet e bulmetit dhe vezës që janë kushtuar shtetarëve 16.7% më shumë se vjet, po ashtu është shtrëngtuar me 10.5% mishi, ndjekur nga çmimi i produkteve të nënpeshkut, që është rritur me 10%, si dhe buka dhe dritrat që kushtuan 6.3% më shumë se vjet, ndërka e shtrëngtimi ushqimeve gërryen të ardhur të familjeve, të cilat shpenzojnë 40% të buxhetit të tyre për produktet ushqimore.